Erikës, make-up tutorial me Amber Candy dhe me modelen Irida. Mirë se ke ardhur në Why Not e dashur. Është momenti që Amber do i bëj një make-up që është shumë bukur si për të dalë, por shumë bukur edhe për përditshmërinë. Një 10 minutësh make-up, siç the. Atëre, më thuaj e dashur, ku çfarë do bësh ti? Si do japësh drejtim? Muam duhet portofolin. Portofoli? Pa. A make-upet i fut në portofol? Pa. Më sa duket, po s'ka marr pak make-upe. Basic, gjëra bazike besoj apo jo? Pa, pak. Okej, ku e ke portofolin? Po ma sjell njëri që quajnë Wajxhaxha. Aha! A Wajxhaxha! E, ç'është bërë Wajxhaxha, më futet muhabet me ftuarit pa lejen time. Mirë. Wajxhaxha, të lutem portofolin e make-upit. Pra kjo është çanta jote e make-upit. Kjo është ai portofol i vogël. Okej. Në rregull, do shohim tani make-upin. Un po largohem nga skena e krimit. Po mirë, po ku ke kaq çantën e make-upit? Çantën e veshjeve sa e kem përgjithsi? Nuk mbaj çantë, si jam me furgon. Dali qik në mod, të je shumë e make-uposur, në të duket. Nuk të shmu kjo moda Aqua e Sapone. A me ndonë se e kam fajnë ato Kardashians? Unë mendoj që njeri u bënd që i shkonë. Historikisht unë kam punuar me gishta, gjithmonë. Për një sekundë të anise. Mua më shkoj mëndja si Why Not që jemi për... Ja, fillon për më ha trupit tani. Jo, mos me ndoni qëra tjera. Thash për make-upin. Kush ka qënë për shëmbull klientja më e vështirë kër i ke bërë make-upin? Po, drejtoreshat e bankat e donin të ishin më glamur. Më glamur? Pa. Më glamur se këngëtarët? Pa. Konkurencë e madhe. Amber, mund një apësh në një koment për shëmbull në për studio të make-upit që ti ke rastisur të bësh make-up klienteve të tua, që mund kesh gjuar në një thashatem shumë absurd, në një ndodhi absurde? Moj ka ardhur e dashkure filar në këtu? Po pëse po se i njotë gruan e gjatë të kresta. Edhe unë si nga vlora i thasho motra, po si jemi i gjëndje civile këtu. Këndo një personazh... Jo, Zefina Topalin, se ngelli me busët e kuqa. Një pyetje tjetër nga mikeshat e tua, është kush është personazhi publik që do doje t'ja digje flokët me dekolorus brënda Shqipërisë? Po, këto të djegura i kam i që janë me depresionat të dashurit. Atë të të bërë... Mua nuk e di pse goca tani po më ngjan si Ana Oksa. Si Ana Oksa? Po. Kurse mua më duken si dy goca. Wajxhaxha, ma sill pak telefonin tim, të lutem, se është momenti që do bëjmë foto. E kthejmë pak të këtu, se është ai momenti që neve... Well, gocat e di shumë mirë këtë momenti, pasi bëm make-upin, pa tjetër, po s'bëm një foto, nuk quhet. 1, 2, 3. Komplimentet e mija e dashur, duke shumë bukur, Amber Baby. Kur do malosh dhe mua një orar të lutën shumë se duat më bësh make-upin? Kur të duash? Okej, do e ndryshojmë tani studion, sepse mos kujtoni se barua me kaq. Tani fillojmë ato gjirot e qmondurat Why Not. Dhe tani ishte warm-up, falim dhe i qumë i rida që ishe pjesë e kësaj rubrike.
Dhe bëhemi gati, pa merak. Deri tani ishim me familjen. Po, deri tani ishim me familjen. Tani kalojmë me shoqnin. Tani fillon momenti i rubrikës të famshme që kemi këtu në Why Not, loja 5 sekonda. Uajxhaxha, të lutëm andrysho studio dhe bëhemi gati për lojën tonë.